problem është të prokurimi publik. Edhe ku ka tender ma shumë, ku ka investime kapitale ma shumë, rëziku i ma i madhë. Edhe ndër vide, për, kjo është fushat, ku ka pas investime kapitale ma të fuqeshme dhe rëziku për të pas veprime korruptive, këto është ma i lartë dihet ndër vite se ku ka pas buxhet më shumë. ka pas infrastruktura, ka pas shëndetësi, ka pas arsim. Pjesën e arsimit them kove të fundit, ky buxhet është më i vogël sepse ndërtimi i shkollave tash është marr nga diku tjetër, por rreziku që edhe në te vlerësimi rrezikut në dokument që është punuar bashkërisht me undp është që për të përcaktuar masat e vlerësojmë rrezikun. Rreziku është ku ka buxhet shumë, ku ka investime kapitale më shumë dhe këto do të jenë në shënjestër, them që në pjesë e raportit të fundit për vitin 2015 në 63 raste kemi arritur që duke ofruar opinione, rikujtoj që ne nuk kemi fuqi ekzekutive, ne nuk mund të stopojmë, ne nuk mund të urdhërojmë, por sugjerojmë, ofrojmë opinione, mendime lidhe me këtë që një aktivitet e ndërues ka filluar duke mos respektuar ligjin. Edhe kjo del nëse secilin institucion, cilë është vlera, cilë është aktiviteti, Kretë është pjesa e raportit, po shumë më rëndësi që janë 63 aktivitete dhe që vlera është rreth 35 milion.